Kolegji zgjedhor ka planuar pjesërisht kërkesë padinë e Partisë Socialiste për rezultatin e bashkisë së Tiranës në zgjedhjet vendore të 8 majit, që do të thotë se për të shpallur kandidatin fitues për këtë bashki do të duhen ende ditë. Pas gati 11 orë konsultimesh, kolegji zgjedhor shpalli në mesnat vendimin që urdhëron Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të numërojë të gjitha votat e kontestuar në 485 kutit ku votuan në zgjedhjet e 8 majit. Në fakt, bëhet fjalë për rivlerësimin dhe numërimin e fletëve të kontestuara në 365 qendrat e votimit në kryeqytet, pasi për 117 të tjera, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kishte ndërhyrë më parë pas ankesës së Partisë Demokratike. Nga numërimi i fletëve në 117 kutit e votimit, kandidati demokrat Lulzim Basha kaloi në avantazh me 81 vota. Gjatë leximit të vendimit, relatori e kësaj çështje, gjyqtarja Dhurata Haveri, njoftoi pranimin e pjesëshëm të padisë së Partisë Socialiste për sa i përket votave të hedhura në kutin e gabuar. Por kolegji rrëzoi kërkesë padinë e socialistëve për rezultatin e 117 kutive të hapura nga KQZ, ku sipas avokatëve socialist, numri votave ishte më i madh se numri personave që kishin votuar. Ankesa e Partisë Socialiste u shqyrtua nga gjyqtarët e kolegjit zgjedhor në një seancë maraton gjatë gjithë ditës së hënë. Gjyqtarët dëgjuan fillimisht argumentet e socialistëve që konsiderojnë të jashtëligjshëm rezultatin e KQZ-s për bashkinë e Tiranës, si dhe mos përputhjen e tabelave përfundimtare që nxorën fitues kandidatin demokrat Basha me 81 vota më tepër se rivalit i socialist Edi Rama. Nga ana e tyre, avokatët e mazhorancës ata të KQZ-s paraqitën prova që sipas tyre rrëzonin pretendimet e opozitës. Pas këtij procesi, kolegjit janë dashur orë të tëra deri në mesnatën e SHN-s që të ja vendimin e formës së prerë që të lë hapur garën për bashkinë e Tiranës.